Ne bëjmë mareti në stilin ton tradicional, bruschetta. Të pjekura në mënyrë të përsosur, të prera sakt. Të marinuara me mjeshtri nga një rani. Duke qenë se shija bëhet prezente në momentin që e ndjen në gjuhë, lind pyetja madhore. Ju si do të zgjidhni t'i hani ato? Erza për shije intensive, si dhe më delikate. Bruschetta Mareti, dy anët e shijes, të dyja të mrekullueshme.